Diana, tu sei Diana? Dimmi, vieni a giocare con noi? No, non posso, perché domani devo andare a scuola. Ma domani è sabato, non abbiamo scuola. Ma devo andare a scuola, devo studiare la mia lingua. Posso venire anch'io, dire a mia sorella? Perché si può parlare poco la nostra lingua? La mia sorella non può dire niente. Sì, Diana, siete benvenute. Io ho piacere di vederti, potrò permisci entrarci, il tono è bastato. Papà, cosa stai facendo? Sto lavorando, figlia mia, non lo vedi? Domani voglio andare a scuola per imparare la mia lingua. Non posso portarvi a scuola perché ho tanto lavoro da fare, quindi state a casa. Papà, non mi interessa, io voglio andare a studiare il tuo enzime, le culture, le storine e costume. Va bene, venite a mangiare, il pranzo è pronto. Basta, mamma! Facci il rispetto che quando andiamo in costo, dice e dice, non la so in italiano. Ok, da oggi in poi vi parlerò di più nella nostra lingua. Ok, io penso sempre che ora le giù spero, io penso a un don di gusto. Io sono un buon appunto, che avete detto che è la terea? Oh, sa buco la terea, perché è il merda, io ora mi sardi. Questo sta è la presentazione in inglese? Pur no? Ogni angelo. Bravo, sono buco, io descerai mi sardi, e sicuramente se ti ottieni ti pinaccio le ore, non si vince da ci svidoi. Prendimi, prendessi, bravo. Una sede, ma c'è se sono queste dite simboliche, tutto più ngaio, cos' dite ne tregoi? Se c'è ca' cangiale, c'è ca' ashtë sot, ne se te te të ntori? Shumë për shumë gën. Erona? So, s'ku ne se te të ntori, isma që mole e kam rritu flamurin në flur. Bravo, unë e tash të të vazhdojmë atë tjetë ju pyë, sepse gjatë vitit kemi mësuar gjerët e ndryshme për historinë tonë dhe do t'ju tregoj edhe me të tjetë. O kush din diçka se qka kemi mësuar për Skënderbeun? Din di kush se qka ka ndodhur me herët para kinën tori? Po, për Skënderbeun. Hajde, drejna, tregona? Skënderbeu ishte eroi un kombetar, i cili për herë të parë ngriti flamurin e fruj, me 29 torni me 442 ditë. Sa bukur, bravo, bravo. Skënderbeu e ngriti flamurin për herë të parë me 28 torë të vitit 1443. Para mendojnë, sa shumë vite u dashtë të kalojnë që të arrinë të nëntori 2. 444 vite. Dhe ne do të vazhdojmë me shpletu historinë në nxans dhe do të vazhdojmë të na tregojnë nxansin. Unë do t'ju pysë edhe pyetje tjera. Po, keni ndëgjuar për Adem Jasharin. Kush ishte Adem Jasharin? Bravo, e nesa da tregojnë? Adem Jasharin është heroi legendari i Kosovës dhe ka lindur në 1945. Bravo, e sa shumë bukur. Po pra, edhe ky jo rastësisht një argument shumë i rëndësishëm që e lidhin këtë datë, këtë ditë të shajtë të kombit tonë. Unë do të vazhdojmë atë tjetër pyetje dhe do të vazhdojmë. Po tjetër, çka ka ndodhur në këtë ditë? Për shembull, për ushtrinë shlirimtare, kur ka dalur?
ose kur është shpallur publikisht, kush e din? Hajde na tregon Gelta. Bravo Gelta. Sës, ushtria qlirimtarës i Kosovës, Berlin të parë në skejt, ka dalë me 28 në tullë, 1997. Bravo Gelta, shumë bukur. Po bravo. Këto janë vetëm disa prej ngjarjeve të rëndësishme të historisë tonë që lidhen këtë datë, apo këtë ditë të shenjë të historisë tonë. E ne do të vazhdojmë me pyetje tjera të cilat do të kemi. Po tani, për shembull, me kënd kufizohet Kosova dhe Shqipëria, kush e din nga ju? Alketa, na tregoti? Sës, unë e di se kur isha në Kosovë, gjyshi me pyet a kemi shkos Shqipën e tani, dhe unë i thash po. Ai me tregoj me kënd kufizohet Kosova dhe Shqipëria. Kosova kufizohet me Shqiprin, Macedonin, Morin e Zi dhe Serbi, ndërsa Shqipëria kufizohet me Kosove, Shqiprin, Morin e Zi, Macedonin dhe Serbi. Bravo, shumë, me kufizohet dhe në detin e kreatikë dhe në detin njën, edhe pse janë pastaj pjesë të Italia, shumë bukur. Faleminderit shumë, unë tash do t'ju pyes se edhe një histori tjetër e cila është dije se pandash me historisë tonë. Po pas lirimit të Kosovës, pas luftës, kush ishte presidenti historikë i Kosovës? Kush e din? Bravo, hajde të pysim djenëzën. Djenëzën? Sos, presidenti historikë i Kosovës, ishte Ibrahim Rugova. Bravo, djenëzën, bravo, bravo. Bravo. Kjo ishte me simbolike të historisë tonë. Ky është nëntori i cili lidhet veramente në të vërtetë për një kohë shumë të gjatë të historisë, data të cilat duhet t'i mbajmë me, t'i kultivojmë dhe t'i mësojmë për mirë tonë. Faleminderit shumë. Kjo ishte ora e mësimit e përgatitur për këtë festë dhe shimit e të shtunën tjetër.